Detajet e reja kanë dalë në dritë në lidhje me mega aferë në incineratorit e Elbasanit. Së fund, Misuri Televizion ka siguruar disa e-maile që antarja Komisionit të Vlerësimit të Ofertave e Tleva Kondi ka shkëmbyrë me bosët e incineratorve për para sa jo të përpozoj si përfajsuese e Ministrisë e Energjitikës në Komisionin për dhënjën e koncesionit. Njëri prej mesajëve është dërguar me datë 26 gusht 2014 në adres të Klodian Zotos dhe bët fjal për përmbajtjën e një vendimi të bashkisë e Elbasanit për shpaljën e emergjensës mjedisore. Spak dyshon se në një tjetër mesaj kondi drejtojt Klodian Zotos, por dyshojt edhe Mirel Mërtirit, të cilin e thërët Klodur, pasi më herët dhe i kam bajtur emrin Klodian dhe mesaj i ka këtër përmbajtje. Klodur, kini parasysh si vion, së pari bashkja Elbasan duhet të miratoj këtë në këshidhin bashkjak, nuk jam e sigur para apo pas shkresës që do t'ju njës juve. Së dyti duhet të kryojmë një komision të dhënjës së koncensionit që do t'ja bim gati ne. Në liqë parashikoj që mund t'a marri në të fushës që kështu mund t'jem dhe unë me ndë kolege. Përmbajtja mbajtja mesajit nga dushime që e të kondi mund të ketë patur të agorësin e ministri që të emërohet në ato të të tyrë, i me li daton 4 muaj për para se sekretari për gjithshëm pranë Ministrisë o Energjitikë Skoli Bele ta propozon të kondin si antare e Komisionit të dhënjës e koncesionit. E një urë si një person mjafti afert me ishë Ministrin Damjan Gjiknuri, kondi dërgonjë tjetër e-mail në drejtim të Klodjan Zoto si cili mbandatën 2 nëntor 2014. Ajo i përcil kontratën koncesionare për incineratori që përbët nga 79 fletë, dërsa përmbajtja është kjo. Për shëndetje Kloder, në draftin bashkan gjitur kam bërë një parashikim të përgjithshëm. Selektimet me njyra duen saktësime dhe modifikimet të cilat do t'i diskutojmë para prakisht. Kondi është një nga personat e pandehur për logaritës pak bashk me Lefter Kokën, Alqi Klodian Zoton, Miren Mërtirin e tjerë për megaferen e incineratorit e Ilbasanit.